Lutët janë për Liridona Ademajn, e cila u vra me porositë të bashkëshortit të saj mbrëmjen e 29 nëntorit në Prishtinë. Përpara ambasadës së Kosovës në Shqipëri, qytetarët ndezën qirinj. Pankartat tregojnë kërkesat për drejtësi për Liridonën. Pa barazin gjinore sistematike, maskulinitetin toksik dhe një kulturë që legitimizon dhe normalizon shtypjen dhe dhunën ndaj grave. E gjitha është një proces i një edukate maskiliste, patriarkale të theksuar dhe dhunuese. Qytetarët kërkuan dhënien fund të vrasjes së grave dhe vajzave, andeje e këndi kufirit. Gratë vetme nuk mund të zgjidhin një problem shekullor që vjen nga një sistem i krijuar nga burrat për të mbrojtur privilegjet e burrave. Drejtësi për Liridonën! Protestës ju bashkua edhe ambasadori i Kosovës në Tiranë Skënder Durmishi. Ka tronditur Kosovën, në fakt është shtanguar dhe në shok të vërtet. Në protesta juaj është për të përkrahur, jo mirë njohës, dhe thirrjet tuaja janë sigurisht shumë e vënë që kërkoni drejtësi për Liridonën dhe për çdo grua dhe çdo rast të shkeljes së ligjit. Vrasja e Liridona Ademajt ka tronditur opinionin në Kosovë dhe në Shqipëri, ndërsa protesta popullore janë lajmëruar edhe në Prishtinë të martën.